Alhamdulillahi wa kafa, wa salatu wa salamu ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Thumma ma ba'd. Allahun azza wa jalla falenderojmë kurse salavatet dhe selamet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë. Të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sot me lenin Allah të tregojmë momentin kur ensarët fillojnë mu mërzit dhe atë mërzi me ashprej njëri tjetrit, me dinelit. Kur pejgamberi sa sallam çliroi Mekën dhe u siguru një stabilitet në brendit e Mekës, ensarët një nga një fillun me mendu dhe me u mërzit se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do të qëndroje më në vendlindjen e vetë. Ata me zvete fillun me thonë, Muhamedi s.a.s. është me keli, me kja ta shushliru, vatani ti, shpia e ti, familja e ti, krejt janë në Mekë, a i gjinsi ti, kabilja e ti. Dhe ensarët fillun me mendu se Muhamedi s.a.s. nuk do të kthehet më në Medine. Dhe derisa Muhamedi s.a.s. ishte në Safa, në kodrën Safa, duke u lut, duke bo dua. Muhamedi s.a.s. sot ka mbet sunet, kishte tradit që kur hypke edhe në kodrën Safa edhe në Merva, ktheheshte në drejtim të Qabës, me ftyrin e tij dhe i çeke dur dhe u lutke. Bëjke dua. Është vend dhe moment ku Allahu i pranon duat e ati që është në brendit të Qabës. Kjo vlen edhe për umregjin, kjo vlen edhe për haxhilert, që në kodrën Safa mu këthi ka Qabja dhe mu lut, po edhe në Merva e njëjta vlen. Dhe sahabët ensarët ma mirë me dinelit, me zvete, fillun me shprej këtë shqetësim. Fillun me thonë, Muhamedi s.a.s. do rije në Mekë, s'do vije më në Medine. Edhe duke bisedu këtë breng ata me zvete, Muhamedi s.a.s. të bo dua e ndëgjon një bised, një pëshpëritje që ndodh midis ensarëve. Dhe pasi që mbaron me dua, Muhamedi s.a.s. i thot, ma bikum, qka është haldi juve, qka puna juve, qka keni? Qka sini të bora atë që themi na? Jo thonë azhoja Rasulullah, veç kem të bisedu. Jo thot, insistoj Muhamedi s.a.s. që t'i tregojnë ensarët qka ishin të bisedu me zvete. Me kuptu këto një mesele që është edukative, se ndo njëherë imami, kur ndëgjon xhamatin tu fol me zvete, kur e shese kanë diçka që zbon rahat, prej sunnetit është me shku mi pyet, hajrolla, çka o puna? Jo se imami do në me ditë këtë muhabetet, që themi na që është radaznac, po thjesht, imami preferot që të ndërhyn bisedin e xhamatit kur i shef se çp diçka zbon rahat, sepse ai me urtësinë e vetë dhe me diturinë e vetë që e ka, mundet me ndihmu në zgjidhjen e asaj çështjeje. Se ndonjëherë xhamati prej edepit dhe tërbijës që e ka nuk do të me boracës imamin, apo dhecën, apo djetarin, dhe mundon me zvete mi zgjidh do punë në mënyrë pak më interne. E prej sunetit është që imami me pyet momentet caktuar mi thonë, o xhamat, çka puna juve, ka dalë, çka keni, çka zboni rahat? Dhe ata, prej sunetit është me atregu hallin dhe brenga. Dhe sahabët, kur e panë Muhamedin s.a.s. që është duke insistu, i tregun dhe i thanë, ja Rasulallah, na ka lind një mërzi si u çliru Mekja, në vete edhe fillu me bo muhabet me njëni tjetëri, kena fillu me mendu se ti ma nuk do kthehesh në Medine me neve, ki me nejt në Mekë. Se normal,
vendlindja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte në Mekke, familja, kabilja e tij ishte në Mekke, ai në Medinë ishte doshlak, ishte ardhacak. Dhe hiki shkoi në Medinë pi zorit se e përzun me kelit, se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam mos ta kishin përzon me kelit, kur nuk do ta praktiste Mekka. Po prej zorit, prej velvelës që ja shtun Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ai u detyru që të largohet prej Mekkës, e të shkon në Medinë. Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ma'adallah. Tha Zot na ruaj. Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Zot na ruaj. Zban vaki kjo, çun me ndet në Mekë. El mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Jeta është jeta ime do të jetë aty ku jetoni ju, dhe vdekja ime do të jetë aty ku vdesni ju. Sa ju tha Medinelive, ku jetojni ju ka me jetu unë, e ku vdesni ju në Medinë, edhe unë në Medinë do vdes, dhe këto është edhe një porosi që tregon se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vdekja ka me ardhur në Medinë. Se Medinelit vdesin në Medinë. A Muhamedi sallallahu alaihi wasallam s'ka pas betejë që s'ka marrë pjesë personalisht, që shumë afër shpesh herë ka pas vdekjen. Por këtë moment në çlirimin e Mekës u bën me dije Medinelive se unë ka me çu jetën aty ku jetoni ju, Medinelit, dhe ka me vdek dhe ka me varos aty ku varosini ju, o ju Medineli. Dhe kjo hadith një herë tregon edhe për vlerën e Medinës dhe dashurinë e madhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që kishte ndaj Medinës. Dashurinë e madhe që kishte ndaj Medinës. Dhe ensarët u rahatun. Dhe këtu ka një mesazh shumë të madh për dashurinë e ensarëve ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo tregon se sa e donin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe sa ishin të lidhur me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sa që kjo në gjallin një mërzi, në ditët më të lumtura të tyre, ku realizu një ëndër e madhe e muslimanëve çlirimi i Mekës, ato fillojnë me u mërzit, vallë mos bëje vaki që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të ndalet të jetoje në Mekë. Pra, Medinelit nuk donin që imami i tyre të largohet. Që ata imam xhamie kishin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe nuk donin që ky fazilet i madh t'ju humbe të dalë nga dora e tyre. Fakti që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është nga banorët e Medinës dhe jeton në mesin e Medinelive. Në vijim ndodh një hap tjetër dhe një ndodhi tjetër kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam duke qëndru në kodrën Safa fillon me i pranu me kelit që të vinë dhe të japim beslidhje Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Omeri radhiyallahu anhu aty më poshtë nërkom të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Rejnë Omeri radhiyallahu anhu atë nuk lëviz. Për një arsye që disa dietare kanë përmend, nga frika se mos po bën dikush tradhti gjatë dhënjes së beslidhjes ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Omer aty është. Ren ma poshtë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ndërkohë te tij, e dini kodra Safa është një kodrinë e vogël sot. Sot është kodrinë e vogël. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në majë të kodrës, kurse Omeri radhiyallahu anhu qëndron pjesën e poshtme të kodrës dhe secili që vjen te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam duhet me kalu rreth Omerit radhiyallahu anhu që me shku mi dhon beslidhje Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Me kelit e kuptuan se nuk ka shpëtim përpos se me Islamin.
Dhe ky kuptim dhe ky vlerësim u bë gjithë përfshirës në brendi të Medinës dhe të Medinelive. Dhe Allahu Azza wa Jall e zbriti qetësinë në zemrën e banorëve të Medinës që të kuptojnë se me Islam është shpëtimi. Dhe se ky është pejgamberi i shpëtimit. Dhe njerëzit fillun val, grupe, me ardhë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe secili një nga një me adhon besën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se ka me ndëgju dhe ka me respektu dhe urdhnat e tij ka me zbatu. Një nga një me kelit vinë me dhonën me adhon besën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kur mbaroi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me marrjen e beslidhjeve nga meshkujt, hapi derën dhe dha izën që beslidhen me ardhë me dhonë edhe gratë e Mekës. Besimtarët që e pranun Islamin, ju dha shansa që me ardhë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me dhonë beslidhja se kanë me ndëgju Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se kanë me respektu dhe urdhnat e tij kanë me zbatu. Omeri radhiyallahu anhu qëndron dhe vazhdon të qëndron në vendin e tij derisa këtu në mesin e këtyre tregimeve përmendet ardha edhe e Hindit. A din dikush me më tregu kush është Hindi? Gruaja e Abu Sufjanit. Ja kanë Hindi. Gruaja e Abu Sufjanit. Kjo është ajo gruaja atentatorja e Hamzës. Që kjo gruaja i ka bë atentat Hamzës radhiyallahu anhu. Migjën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kjo e vraf. Madje, masi që robi i saj e vraf, kjo shkoj e masakroj. Po tregoj kështu ma thjesht, me kanë kemi të bëjmë punë këto, me çfarë ndodhije. A dini se e ka masakru, se këtë se përmendin a shpesh në derse, Hamza radhiyallahu anhu i vdekun në tokë, i shtrim në tokë, kjo shkoj e boni një thik, ja çajti barkin Hamzës. Nuk u mjaftu me kaq. I shtini durt në barkin e Hamzës radhiyallahu anhu dhe ja nxerrke zort. Dhe ja preki edhe zort Hamzës radhiyallahu anhu. Që kjo gru që këtë e ka bo? Dhe mas sa viteve, dhe kjo ndodhi në luftën e Uhudit. Dikon parafërsisht ma pak se 10 vite, që kjo një të agru i del për para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe vjen me adhon beslidhen Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është gruaja e Abu Sufjanit. Abu Sufjani është kryetari i Mekës. A ishte kryetari i shtetit të Mekës, se Mekja ka qenë një shtet në vete, ky ka qenë kryetar shtetit në Mekë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur e çliroi Mekën, Abu Sufjanin e la, faktikisht e boni kryetar të qytetit të Mekës, e kryetari i shtetit Islam, mbeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kurse Abu Sufjani e la kryetar të qytetit të Mekës. Si kryetar komune që i themi na sot, kushtimisht thonë. Kryetar qyteti. Kjo ishte gruaja e tij. Nga ana tjetër ishte nona e Abu Sufjan, nona e Muavijes. Muavija radhiyallahu anhu ishte nga shokët më të afërt të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. I pari që e ka bo grumbullimin e Kur'anit dhe që ja kalon këtë emanet, shkrimin e Kur'anit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e kalon Muavijes. Muavija radhiyallahu anhu. Këtë Kur'an që i kemi na sot musaf kështu, i pari që e ka mbledh me shkru kështu është Muavija. Qatë shumë që i ka besu dhe ka dosht, Muavija pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do ta vazhdojmë inshallah në javën e ardhshme. Walhamdulillahi rabbil alamin.